Denine funta que sa jave do të kemi emrat e zëvendës ministrave para lajmëroi kryeministri Zoran Zaev. Ai tha se këtyre ditëve në kuvend do t'i dorëzoj propozimet për postet e zëvendës ministrave, ndërsa shtoi se disa deputetëve kanë ndërmend t'i ofroj vende udhëheqëse në disa poste në shtet. Poste praznikot da gi davam veke predlozite, najkasnije do krajot na nedelata predlozite do makedonskiot parlament. Veke počnuvame zajedno so ministrite da utvrduvame i državni sekretar, naredi toa što ova je specifična oblast, kada što ima posebni законски услови, а верувам дека до крајот на септември ќе ги поставиме, потврдиме и ќе ги обновиме со раководни позиции сите институции кои што се директно под извршната власт. Но имам намера на дел од пратениците кои што се избрани да им понудам одредени раководни места во државата. Заев што е се шумица парламентар но кувендеш стабиле дhe пред ќе ме диалог të мир, шумица парламентаре edhe të rritet. Ndërka gjatë këtyre ditëve duhet të caktohet seanca plenare për formim të trupave të punës, tha koordinator i grupit parlamentar të BDI-s, Izet Mexhiti, ndërsa nuk konfirmojnë se nëse ka marrëveshje për Komisionin për çështje evropiane. Ai tha se sipas numrit të deputetëve nga 8 komisione do t'u takojnë LSDM-s dhe VMRO DPMNE-s, BDI-ja do t'u udhëheqë me 3 komisione, ndërsa Alternativa dhe Aleanca për Shqiptarët do t'u udhëheqin me 2. Po sun komisimat dvete SDSM i VMRO DPMNE, ni imame 3 komisii i Alianci Alternativa 2 komisii, znači vkupno 21. Nije će rakovodime, znači znajme deka po default predsedatelna sobranije, znači će rakovodit so Ustavna komisija i sa će rakovodim isto tako so zdravstvo i dilemata je da li duje će rakovodit so evropski prašanja ili pak obrazovanje, koje što bilo koja od ova, znači će bide komisija koja što će da me prinos. Ne gledam nekoj problem, mislim da će se reći denovi. Për shkak se ende nuk janë formuar komisionet, nuk mund të punoj as kuvendi, sepse të gjithë ligjet duhet të kalojnë në debat dhe në trupat e punës. Kështu që ende pritën të sillen ndryshimet e ligjet për arsim fillor dhe të mesëm, me çka do të rregullohet prolongimi vitit shkollor me 1 tetor në vend të 1 shtatorit, si dhe shkurtimi orëve të mësimit për 10 minuta. Para ca ditësh nga kabineti kryeparlamentare Tara Xhaferi informua se pas arritjes së marrëveshjes do të thirret seancë për formimin e komisioneve.